Për jetë vërtetës, fakti që mbas më shumë se 2 orësh ka kaq shumë njerëz që vazhdojnë të rezistojnë në këmbë është komplimenti më i bukur që mund t'i bëhet programit tonë. Kur unë drejtoja Bashkinë e Tiranës, dërmorëm një hap për të thyer një statu quo jashtëzakonisht të gjatë dhe jashtëzakonisht të padobishme. Statu quo-n e ndihmës ekonomike pasive. Dhe ndërtuam një projekt për të nxitur punësimin përmes fondit ndihmës ekonomike, duke konsideruar që çdo përftus i ndihmës ekonomike që ka të gjitha aftësitë fizike për të punuar, nuk mund të trajtohet me një lëmosh e cila sfundi është kthyer në taksë e votës. Në atë kohë bëm vetëm një hap të parë me një projekt shumë modest dhe u bllokuam nga qeveria e Saliut. Kush thot që pse nuk i thua Sali Berisha, e bëj për respekt të portierit kombëtarës. Dhe megjithatë ne e kemi këtë qasje edhe në programin tonë, që do të thotë se me një fond rreth 50 milion dollar, me cilin sot prej disa vitesh sidomos abuzohet në mënyrën më brutale, ne mund të disponojmë një paket financimi për rritjen e punësimit. Dhe sigurisht që kemi edhe mekanizmin të qartë se si do e bëjmë këtë gjë, duke bashkëpunuar me sektorin privat, duke bashkëpunuar me pushtetin vendor dhe duke e hequr përfundimisht nga qafa e familjeve në nevojë dhunën që bëhet në emër të ndihmës ekonomike. E dinë të gjithë që ndihma ekonomike kurzohet me votën, jepet për votën, hiqet për shkak të votës dhe mbas 23 qershorit ne do të çlirojmë jo vetëm votën, por të gjithë të fond në funksion të punësimit. Dhe si rëndom tani, nuk është më as lajm, as surprizë, dhe më e bukur është që aty në Partinë Socialiste ne kemi një departament, një drejtori të komunikimit që përpunon lajmet e ditës dhe tani më është bërë rutinë që pyesim çfarë na kopjoi sot. Dhe sot po fliste për ndihmën ekonomike. Dhe po fliste sikur ishte një kandidat i ri, i freskët, i sapo futur në politikën shqiptare, që ka ardhur me vullnetin për t'i dhënë hovë një ndryshimit madh, dhe jo sikur ishte personi përgjegjës në vetë parë për rënimin ekonomik dhe social Shqipërisë, dhe frymëzuesi më i madh i shpërdorimit ndihmës ekonomike për arsye mirëfilli politike. Ndërkohë që ne sigurisht jemi më se të kënaqur që po japim mundësi kryeministrit të vizitoj Shqipërinë, se këto 8 vjet nuk ka qenë në mes shqiptarve, nuk ka qenë në Shqipërinë reale, nuk ka qenë në Shqipërinë që vuan varfrinë, papunësinë, korrupsionin, rënimin e gjithanshëm. Dhe padyshim që është krenari për ne që këtë vizitë të Shqipërisë, 8 vjet mbasi s'ka qenë këtu fare, kryeministri po e bën me programin ton dorë. Dhe përmes programit ton
po zbulon edhe çfarë mund kishte bër. Mirë po, tani është shumë vonë. Thot po bëj town hall-e. Ne në fakt kemi qysh prej 5 nëntorit vitit 2011 që jemi angazhuar në atë që kemi quajtur rruga e programit dhe ky program sot që është më i detajuari që një parti ka pasur ndonjëherë në këto 22 vjet është një program që e kanë sintetizuar pjesëtarët e skuadrës programit, por është një program i shkruar mbas një dëgjimi të gjatë me muaj e me muaj të tërë të shqiptarëve në të gjithë Shqipërinë, të grupeve të interesit, të shqiptarëve në qytet dhe në fshat, të supermarketëve, të grave, të trinjve dhe me radhë të çdo shqiptari që kërkon me plot drejtë ndryshimin. Dhe duket sikur shurdhit i erdhën veshët. Mirë po, çdo përpjekje tani më që mund të bëj kryeministri për të bërë i votueshëm pas këtyre 4 viteve të një rënimi të vazhdueshëm është e kotë. Është i pavotueshëm. Nuk bëhet dot X faktor, është ik faktor. Dhe për ne është e qartë që Shqipëria sot ka nevojë për një ndryshim, jo thjesht të një qeverie me një qeveri tjetër, po për të ndryshuar modelin e vetë të zhvillimit. Për të bërë atë për cilën ne ndryshuam sistemin. Ne nuk e ndryshuam sistemin që hambarin e Shqipërisë, këtu ku jemi, ta shohim të kthehet në një stallë të braktisur. Ta shohim të kthehet në një territor ku njerëzit me zi nxjerrin bukën e gojës me $260 në muaj si familje. Megjithse bëjnë çdo përpjekje që të punojnë dhe që të ushqehen me punë ndeshme. Ta shohim si një territor ku për fatin më të keq ujitet zyrtarisht vetëm 38% e tokës bujqësore. Ndërkohë që jemi të bindur që kjo shifër është ende më e vogël. Dhe ndërkohë më shumë se 60% e tokës bujqësore është e pauitur dhe është jashtë funksionit vet. Ky është një luks që Shqipëria nuk mund t'ja lejoj vetes. Kjo është një humbje që ne nuk mund t'ja lejoj vetes. Kjo është pika nga ne të gjithë bashku do të ndërmarim realizimin e projektit ton të rilindje shqiptare që fillon nga rilindja fshatit. Fillon nga rilindja fshatit sepse fillon nga domosdoshmëria që ky vend të prodhoj ushqim për të mos lejuar më që familjet shqiptare ta presin fundin e muaj duke u dridhur nga frika e përballjes me çmimet në tregun ku shiten ushqime jo cilësore, jo të sigurta dhe mbi të gjitha që në shumicën ndërmuese të tyre vijnë nga jashtë. Nuk ka asnjë problem. Përkundrazi, ushqimet të vinë edhe nga jashtë, por ka një problem shumë të madh që ky vend ka një deficit tregtar që është skandalos. Një deficit tregtar që bën që ne të eksportojmë 1 dhe të importojmë 9. Është e papranueshme dhe është e papërballueshme. Ne duhet t'i hapim dhe duhet t'i hapim së bashku një betejë frontale, të gjithanshme, varfërisë, papunësisë dhe çmimeve të larta të ushqimit, sepse ne e konsiderojmë të patolerueshme që në Shqipëri të ketë 10 mijëra e më shumë familje që nuk i japin dot fëmijëve
qumësht. Vjetra mire e më shumë familje në fshat që ushqen me buktat. Vjetra mire e më shumë familje që ropaten dhe nuk arin do të anëzirin dhe atë pak prodhin të trek. Fshati nuk është krijuar nga Zoti për të mbjetuar, po është krijuar që të bëjt jetojnë mirë ata që jetojnë dhe ata që përfitojnë nga ato që fshati prodhon. Në 27 mars të vitit 2012, ne kemi dorëzuar në kuvënd nismën për të hequr të vëshën për gjitha imputet bujqësore. Të gjitha, në 27 mars 2012. Sot jemi në mars 2013. Dhe sot në mars 2013, na del kryeministri dhe na propozon si një zhvillim të madh të politikës tij fiskale, si një premisë për transformim të madh, pikërisht propozimin që në 27 mars 2012 ne dorëzuam dhe në dhjetor 2012 e rrëzuan me 72 vota kundër, duke thënë shprehimisht se përjashtimet fiskale nuk janë politika që shkojnë në frymën e praktikave më të mira, prandaj nuk janë të rekomandueshme, bla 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 bla. Mirë, po tani që erdhi fushata, e kanë harruar që e kanë rrëzuar duke na akuzuar ne dhe duke thënë mos u shisni qytetarëve këto gjëra, sepse heqja e TVSH-s, siç propozoni ju, nuk garanton uljen e çmimit. Çmimet i vendos tregu, ndërkohë që kjo mund ndodhte po i caktonte Komisioni i Planit të Shtetit. Po çfarë u bë tani Saliu, kryetari i Komisionit të Planit të Shtetit, pa pritur e pa kujtuar? Jo. Tani është shumë vonë dhe për veten e tij më mirë vonë se kur, po kjo nuk na duhet ne. Është shumë vonë për të rikuperuar këto humbje të mëdha që i është shkaktuar fshatit nga keqqeverisja në gjithë këto vite, duke i shitur fshatit një propozim të kundërvotuar si një gjetje të mëdha. As më tepër pastaj është padyshim momenti që çdo njeri që jeton në fshat ta kuptoi se kjo nuk është e vërtetë. Kush mendon se duke e votuar do ta marr uljen e TVSH-s mbas 23 qershorit nga ata që nuk e ulën dhe nuk e hoqën për asnjë moment në gjithë këto vite, por përkundrazi që ndruan fshatin në qafë, e ka pas qafe, sepse asnjë njeri që jeton fshat me punën e tij nuk duhet të harroj premtimin për ta bërë naftën 400 lekë. Asnjë njeri që e votoi kryeministrin për të marrë naftën 400 lekë nuk mund ta votoi sot kur nafta vetëm taksën e ka 800 lekë, se çmimi i rritet për ditë. Po përkundrazi duhet t'ia heq besimin që i ka dhënë, dhe këtu nuk flas as për socialistët, as për progresistët, as për atë shumicë dërmuese që nuk ka ndërmend ta votoi, po flas dhe për demokratët, sepse programi ynë letëson nga taksat 95% qytetarëve shqiptarë. Dhe 95% e qytetarëve shqiptarë janë edhe socialistë, janë edhe demokratë. Kam mbështetur, thot, 22.000 familje fermere. Kjo është një gënjeshtër. Me gjitha të edhe sigurtisht e vërtet, janë 324.000 familje fermere në Shqipëri. Dhe janë mbështetur 5.250 ferma në vitë. Do me thënë, 1/6 e gjithë fermave të vendit. Që do me thënë që duhet presim në rast se shpresojmë, ku shpreson, që t'i vi dita që kryeministit bëhet 125 vjeç. Unë do doja shumë që të bëhet 150 vjet, vetëm për të parë me sytë e tij se çfarë transformimi të madh do fillojmë ne për Shqipërinë, dhe se çfarë humbje madhe ka qenë për Shqipërinë, për të gjithë shqiptarët, për socialistët dhe për demokratët, mbajtja në pushtet e kësaj force që është një forcë rrënuese që mendon vetëm për vete, që punon vetëm për vete dhe që flet
e flet për tjerët. Mirë po, nuk mjaftojnë këto. Ne jemi të vendosur që të japim një nxitje të fuqishme agropërpunimit. Agropërpunimit për të shtuar ndjeshëm punësimin, por edhe për të vazhduar betejën për uljen e deficitit tregtar dhe për rritjen e fuqisë vet ushqyese të vendit. Rritjen e fuqisë vet ushqyese të vendit. Do të bëjmë një politikë me taksa zero për çdo investim në industrinë e agropërpunimit në 4 vitet e ardhshme. Ashtu si kundër, do t'i japim fund qimentofobis, mielofobis, qumshtofobis dhe patatefobis që e kaplojnë kryeministrin sa herë nga Kosova shfaqet në i produkt që cënon lidhjet korruptive të qeverisë me një klient apo me një tjetër të interesuar për të mbajtur situata monopol në tregun e ushqimit shqiptar. Albanofobi. Nuk ka albanofobi. Ka mielofobi të kryeministrit, ka patatofobi të kryeministrit, ka qimentofobi të kryeministrit, ndaj produkteve që shfaqen në kufi nga Kosova. Ja pse ne do bëjmë bashkimin doganor me Kosovën, ja pse për ne çdo produkt do kaloj nga Kosova në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Kosovë, siç kalon nga Fieri në Vlorë dhe nga Vlora në Fier, dhe ai kufi nuk do të ekzistoj për produktet bujqësore, blektorale dhe çdo produkt tjetër të prodhuar nga shqiptarët këtej dhe andej kufirit. Por i marr një detaj nga fjala e tregimtarit më të mirë që kemi në skuadrën tonë të programit Shalsit, lidhur me naftën. Për të përpjekur jo ti përgjigjen pyetjes, se pyetja dihet çfarë përgjigje ka, po për të përpjekur të tërheq vëmendjen e të gjithë atyre që sot mund të vazhdojnë të thonë, po këta njësoj janë gjithë. Qa do ndryshoj? Kur ju referua ati drejtorit bankës së huaj të hapur në Fier, që e pyeti si ka mundësi që gjithë ta njerës të varfër ecin mbi naftë. E pra, si ka mundësi? Si ka mundësi që zero fitim dhe zero kontribut në përmjet fitimit për bugjetin e shtetit nga Al Petroli. Si ka mundësi që nafta, pasuria e madhe e shqiptarëve, të cilës asnjë pushtues në të skaluarën nuk ja bëri gjëmën që po i bën Saliu, të koncesionohet dhe nga koncesionet që i marrin privat, shqiptarët të marrin si pages minimumin e drejtës sovrane. Si ka mundësi që dëmi i përvitshëm në buxhetin e shtetit, që do të thotë dëmi i përvitshëm për shqiptarët nga abuzimi me naftën, me pasurinë e tyre, të jetë 150 milion lekë. Flasim për një vend ku njerëzit e zakonshëm kanë 150 milion euro borxhe në librat e veresive të ushqimore. Flasim për një vend që po të vazhdojë në rrugën e këtij rënimi, kërcënohet nga falimentimi i ushqimoreve, nga falimentimi i tregtarëve që nuk kanë më mundësi të japin veresie, se po mbyllen nga borxhet, marrin borxh për paguar taksat, detyrohen të mbyllin dyqanat dhe të hikin nga turpi, sepse nuk duan t'i lënë pa bukë fëmijët përreth. Nuk duan t'i lënë pa bukë familjet që i kanë ushqyer me vite të tëra, por nuk kanë më mundësi.
E pra si ka mundësi? Kush e bën këtë? Ku ndodh kjo? As në diktatura, as në demokraci, në asnjë pikë të globit nuk ndodh kjo që ndodh me naftën shqiptare. Me naftën shqiptare që sot është 1 milion ton prodhim. Shkoni gjithë jashtë, i papërpunuar. Ndërkohë që Shqipëria importon 650.000 ton dhe e dini si e importon me dy fishin e çmimit të asaj që eksporton. 300 milion dollar dëm. Si ka mundësi? Si është e mundur që ajo rafineria e Ballçit punon 30 ditë muaj vetëm? Si është e mundur që 30 ditë në vit, fal. 30 ditë në vit, se punon 30 ditë në muaj. Si është e mundur që ndërmarrjet e naftës të kthehen në fole gjigande, rrogtarësh të partisë në pushtet, të ardhur nga rruga, thjesht dhe vetëm për t'ju dhënë një rrogë dhe thjesht dhe vetëm për t'i mbajtur gati për mitingjet, për koncertet, për antimitingjet dhe për fushatat elektorale. Po e dini se sa i kushton shqiptarve gjithë kjo histori e lahtarshme, mitingjesh e koncertesh që mbushen edhe me punonjësit e sektori shtetëror naftës, 35 milion dolar qysh prej vitit 2005. 35 milion dolar i keni paguar të gjithë, ju këtu dhe ju që të gjoni, dhe ata që të gjojnë, por që paguajnë taksa për të mbajtur atje një qetë e cila nuk bën asnjë punë, e cila është pjesëmarrëse në grabitjen më të madhe që i është bërë atë dheu ton me bekimin e qeverisë dhe me pjesëmarrjen e qeverisë. Viti 2005 nuk ishte ndonjë vit lavdije në historinë e Shqipërisë apo të ekonomisë shqiptare. Nuk ishte asnjë vit i lavdishëm në historinë e qeverisë së Shqipërisë. E pra në vitin 2005, kur erdhën këta të duarët pastra, prodhoi 30.000 ton në ditë në Alpetrol. 30.000 ton. Sot prodhohet 50 ton në ditë. 50 ton në ditë. Në vitin 2012, sepse duart e pastra kanë humbur brenda në pusin e madh, në pusin e madh të pasurisë shqiptarëve dhe janë zhytur aty dhe vetëm grabisin. E pra, viti 2005 nuk ishte në një vit lavdije, por ama në vitin 2005 pagueshin një për një të gjitha rrogat dhe në ko dhe pagui dhe rroga 13 dhe rroga 14. Sot paguen çdo 4 muaj. Natyrisht, nuk është në një humbje e madhe, sepse ata që i marrin të rroga në tërsin e tyre janë një qetë. Por, ajo që është humbje e madhe, është se këto të gjitha janë para të grabitura, ose para të hedhura, ndërkohë që këtu kemi një qytet që përmbytet rregullisht për një investim të munguar prej kaq shumë vitesh. Investim që ta marrin vesh mirë, se socialistët e din, po ta marrin vesh mirë të gjithë demokratët e fjerit, ata që jetojnë në fjerë, nuk vjen për një arsye vetme, se fjeri ka qënë, është dhe do të mbetet socialist dhe progresist në shumit. Sigur vetëm abuzimi me rrogat e Alpetrolit në këto vite të mos kishte ndodhur, Gjanica ishte rindërtuar dhe projekti i filluar nga Ahmet Zogu kishte përfunduar sot. Mirë po, Ahmet Zogun, ky Zogu i Partisë Demokratike, e admiron vetëm pse ka vrarë opozitarë, vetëm se ka përzën mendjet më ndritura të kombit, vetëm se grabiste doganave Shqipërisë,
nuk e admiron për ato 5 punë të mira që ka bërë. Madje ato as nuk ja di fare, nuk ja njeh fare. I di vetëm atë pjesën gjakatare dhe atë pjesën e sundimtarit mediokër. Jo atë pjesën vizionare dhe pjesën e burit shtetit që Ahmet Zogu e pati kur projektoi dhe mbështeti projekte modernizuese për infrastrukturën. Ndërkohë që duke ardhur pastaj tek infrastruktura, e dëgjova nga raportuesit e asaj drejtorisë që thash të shtypit se ka filluar të thotë kemi asfaltuar 10.000 km, domethënë jo ndërtuar, se deri dje thoshe ndërtuar. Kemi asfaltuar, prapë nuk ndryshon thelbi. Deri dje thoshe kemi ndërtuar rrugën Tiranë-Tokio, tani thotë e kemi asfaltuar rrugën Tiranë-Tokio. Dhe 10.400 km. 10.400 km Shqipëria me asfalt 33 herë nga Bajramcuri deri në Konispol. 33 herë lart poshtë poshtë lart lart poshtë poshtë lart lart poshtë poshtë lart lart poshtë lart poshtë lart lart. Ndërkohë që si nuk ura qytetarëve të Fierit të njëra nga këto herët se vinë në Fier dhe ka vetëm gropa. Ka vetëm shkatrim, ka vetëm rënim dhe të pjesëve që ishin në rregull. Zorë për të hyrë, zorë për dalë, është bërë Fieri një vrim ku mezi hyet dhe mezi dilet. Pse? Për arsyen e thjeshtë se nuk ekzistojnë këto 10.400 km. Dhe për më tepër pastaj, thot autostradë, sepse nuk e di, ministri i rrugëve, as e gjithë qeveria çfarë është autostrada, nuk e din. Në Shqipëri nuk ka asnjë kilometër autostradë, asnjë metër. Asnjë metër. Autostrada është me standardet europiane një rrugë ku kalojnë vetëm makina dhe ku nuk ka shans për qenie me dy këmbë, lepuj, qen, kuaj, gomer, karroca, bicikleta. Nuk ka shans për çifte që martohen dhe kalojnë mes rrugës. Nuk ka shans për akrobat që ka përcej nga njëra, nuk është autostradë. Kjo është superstradë, po me standarde jo europiane. Dhe për këtë arsye, në Shqipëri nuk është ndërtuar deri më sot asnjë kilometër autostradë. Zero. Në Shqipëri janë ndërtuar me buxhetin e shtetit dhe me borxhe 160 kilometra superstradë. Po 160 kilometra superstradë si këto që shikoni, që duhen rindërtuar nga e para. Pa standarde, nuk marrin dot asnjë vulë në asnjë metër nga Bashkimi Evropian që certifikon çdo rrugë. Dhe thot po na bllokon opozita për në Europë. Ky nuk ka një rrugë për të rënë për dalë në Europë. Një rrugë që bashkon rrjetin ton rrugor me rrjetin rrugor evropian. Ndërkohë që nga ana tjetër ajo çka të gjithë bashkë jemi të vetëdijshëm që po ndodh. Është se po bëhet një fushat e bazuar tërsisht mbi ato çka ne premtojmë. Por edhe një fushat që vazhdon nën rrogoz me gjoba dhe me goditje nga të katër anët për çdo sipërmarrje, të madhe apo të vogël, që shikohet si e dyshuar për lidhje me opozitën. Kanë filluar gjobat e fshatarëve të shkretë që jetojnë me drurin e pyllit. Dhe ja u vënë gjobat 1, 2, 3 këtu e ke. Në qoftë se mbas 23 qershorit nuk na jep votën, ne nuk të lëmë më të punosh. Por ka vazhduar me biznesin e vogël. Tani këtu e ke. Ne ju themi të gjithë shqiptarëve, çdo shqiptar që ka një gjob nga kjo qeveri, 4 muaj, gjatë 4 muaj e para zgjedhjeve, ta mbaj se e ka certifikat opozitarizmi dhe ne të gjitha ato gjoba do t'i vlerësojmë si kontribute të kurajës opozitare dhe t'i kemë në shtëpi, t'i mbajnë kujtim, t'ja u tregojnë dhe fëmijëve që dikur
Dhe jo në shekullin e kaluar, po dikur në vitin 2013 në mes të Europës, vijeshin gjoba për të dhunuar në lirin e votës tënde. Ti mbajnë si relike të Artan Lames. Dhe është e sigurt që mbas shumë vitesh Artan Lame do darit ja umbledhi për të bërë koleksionin e gjobave. Ne nuk i njohim ato gjoba. Ne ato gjoba nuk i njohim. Pik. Ashtu si kunder, shikojeni se si ajo shpreja o çuplake po dorë nuk hoqe, i shkon gjithë kësaj politike. Shikojeni. Në kuvendin e Shqipërisë, propozimi ynë, konkret, i vitit kaluar, për heqjen e TVSH-s makinerive, merë përgjigje nga foltori atje, që heqja e segmentuar e TVSH-s së pari krijon gropa fiskale, bla, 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 bla. Rëzohet. Vjen tani dhe thot, kam një stjarit madh, do t'ju heqim TVSH-n e makinerive. Do t'ja u heqim për t'ju zhbllokuar nga blokimi që ju bëri Partia Socialiste e Edi Rama këtu. Mirë po, është ajo që nuk duke heq dorë. Bënë sikur heq, ose thot do t'a heq, dhe nga tjetër fillojnë përpilon një list makinerisë që janë makineri me list të kompanive të caktuar. Merën vesh me kompanit dhe i thonë njerëzve, doni ju t'bleni makineri? Po, pa të vëshë? Po, shkoni bleni ke këto. Vetëm këto njofim ne. Dhe mjerë kush e ha, se mbas 23 qershorit, nëse do të fitonin këta, do t'i thoshin shiko se jemi për para sfidave tjera, madi nuk njofin fare, town hallet mbaruan, shifemi fushatën e ashme, paguaj të vëshën. Kurse ne, ju themi gjithë shqiptarve që mbas 23 qershorit nuk do ketë lista makinerish, po çdo shqiptar që do sjelli një makineri për të prodhuar çfarë do qoftë, jo 500.000 euro e sipër si thon këta, po çfarë do qoftë që të jetë për prodhim, qoftë për dyqanin e këpucëve të ti, do ta sjelli pa TVSH. Pik dhe kaq. T'ju kërkoj ndjes, unë, jo ju, t'ju kërkoj ndjes infermjereve, thot, sepse i fyehu. Pse i fyehu? I fyehu sepse tha që kini kujdes nga gjilpërat me korrupsion. Paka shumë. Tani, unë besoj që një kardiolog i cili është në pushtet, po t'ja marim të dyja fazat, nuk e di, 16 vjeta, 15 vjet, duke sigurisht 100, po aqja, 15-16, dhe që e shikon mbas 15 vjetës spitalin në këtë derexhe për shkak të politikave që ka frymzuar, që ka drejtuar, ose që ka lënë të zhvillohen, duhet të mbaj zëmrën, të mbylli gojen, dhe mos flasi fare për çështjen e shëndetësisë. Kurse një kryeministër pastaj, që takson infermierët më shumë se veten e vetë, duhet t'ju ulet në gjunj infermjereve dhe t'i kërkoj ndjes para se t'iki. Jo më të pretendoj ndjes ndaj infermjereve nga opozita. Opozita me taksimin e ndeshëm, qysh në vitin e parë, do t'ju japi infermjereve, ashtu si mësuseve, ashtu si policve, ashtu si gjithë rrobtarëve të shtetit, deri në një nivel të caktuar, një rrobë më shumë. Një rrogë më shumë, vetëm nga kjo. Ndërkohë që, pse nuk vjen në debat? Të vinë debat, të bëjmë një debat për shëndetësin. Është debat që ja vlen, janë mbi 800.000 shqiptarë që janë jashtë sistemit. Sot, para dy ditësh, yrin fuqi shtesa e ligjit që i bënte bizneset e vogla. Dhe të vetëpunësuarit në tërsi të paguajnë 70 dolarë më shumë për sigurinë shëndetësore. Sot ka dhënë porosi ta shtymë për 1 janarin e 14. Pse? Pse? Ta shtymë për 1 janarin e 14-ës që t'ja u marrim mjerdë. Por Shqipëria e pati një 14 të mbrapsht
100 vjet përpara, 14-a tjetër do jetë mbar. Dhe nuk do ketë, nuk do jetë ajo repeteja me ngjyra e një historie e cila tani më është arkivuar në histori. Kështu që jo në 14-ën, po as në 15-ën, as në 16-ën, as në 17-ën, biznesmenët e vegjël ose të vetpunësuarit me një biznes të vogël, se janë biznesmen, nuk do të ndjejnë më shtetin në kurriz, por ta kenë shtetin në krah. Ne do t'ju heqim taksën e biznesit vogël dhe ne do të t'i mbështesim fuqimisht për të rritur punësimin. Po ashtu dhe të ndejnë. Është i shqetësuar, nuk ka faj. Sepse thot që si, të thot, taksa progresive, do ju vinë, do ju ngrënë taksa, do ju bëna. Po cila taksa të ngrënë? Ata taksat nuk i shofin në fletoren zyrtare. Ata i shofin atje, te bilanci i ndërmarrjes tyre, sepse i mbledhin bashkë, sepse për ata si legët që shkojnë për taksa, si ato që shkojnë për gjoba, si ato që shkojnë për rishfete, si ato që shkojnë për ziafete, lek nga buxheti tyre janë. Dhe nuk është 10%. Nuk është fare as 10%, as e shesht. Është mesatarisht për gjithë 22% dhe shkon progresive sa më i dyshuar tjetë si për marsi për lidhje me opozitën, ashtë më progresivisht e ha gjobën dhe shkon dhej në 300% fitimin. 300% fitimin vit. Dhe ata e din shumë mirë të gjë. E din shumë mirë. Dhe jam i bindur që këta town halleve do t'ja bëjnë kryeministrit si që a bëjnë Ili Bofsha atere që ngrinin dy gishta dhe i këpusnin votën për Partinë Socialiste. Me ndryshimin që nëse atere Ili Bofshën e rahu i të meruar që si ka mundësi të tëra ta dy gishta dhe mdojnë vota kunder, në 23 qershor do të largohet i mundur dhe do t'jetë pa fjalë nga rezultati që do t'i dalë nga kutia. Ndërsa, me gjithë atë, debatet duhet i bëjmë. Duhet bëjmë një debat për shëndetësinë, të bëjmë një debat për krimin, të bëjmë një debat për krimin dhe të diskutojmë. Çfarë është krim? Është krim të shesësh detin që e ke trashëguar nga të parët? Sadaka me një firmë, 300 km katror, tunja tjeta? Apo është krim që të grabisësh pasuritë natyrore, naftën si që thamë, minierat si që thamë, apo është krim me radhë grabisësh parat, pronat e shqiptarve, apo Bozvall është krim të firmosësh qofë dhe një peticion të gabuar, apo Bozvall është krim që t'jesh në opozitë, dhe pikërisht pse janë opozit të ta thrasin baban në polici si kriminal. Apo mos vallë është krim që të kesh fituar kundër qeverisë në një qytet dhe të të marrin të ndalojnë polici. Duhet ta ndajmë. Jemi njësoj apo si jemi njësoj? Kush është njësoj? Si jemi njësoj? Jemi njësoj? Jo, sepse jo vetëm janë ata që i bëjnë këto krime, me pasuritë natyrore, me pronat publike dhe private shqiptarëve, me ekonominë shqiptare në tërsi, me fshatin, dhe me radhë, dhe janë po ata që tentojnë të na kriminalizojnë me çdo kusht, ndërkohë që nuk ka se si Sami Frashëri ta shkruan të dot më mirë për këta sot, atë që ka thënë atëhere kur ishte gjallë tek Shqipëria, çdo të bëhet, dhe nuk ma ha mendja që ta ketë menduar në njëherë që në 2013-ën do të vlente ajo që shkruan të ai, që po hidhet flori anë mban për të bërë rrugë që s'janë, dhe me shumë më pak do të kishim bërë kush e di sa më shumë. E pra kjo është deviza jonë. Me shumë më pak ne do të bëjmë shumë më shumë, sepse nuk jemi njësoj.
sepse ne nuk duam votën e shqiptarëve për të hequr nga kryeministria një personazh që është bërë si pikpyetje dhe për të çuar atje një si pikçuditse. Ne duam që me votën e shqiptarëve të ndryshojmë drejtimin e Shqipërisë. Ne duam që me votën e shqiptarëve çdo shqiptar të ndihet i respektuar. Të jetë i respektuar për atë që është, nga veriu apo nga jugu, burra apo grua, i ri apo i moshuar, me para apo pa para. Nuk ka mundësi që ne të pranojmë që të vazhdojë kjo histori, kush nuk ka lek, nuk duhet smurët, se po smurë, po s'gjeti lekët, mund të desë. Ne nuk mund të pranojmë që njerëz të varfër të shesin lopën, të shesin shpinë, si që kemi parë një grua në spitalin ushtarak, sa po kishe shitur shpinë për të mbajtur burin e vetë njetë, dy prinder në ndroqë, kishin shitur gjithçka për të mbajtur djalin me leuqemin jetë, sepse të papunë, sepse të pasiguruar, sepse jashtë sistemit. Ne nuk jemi dy popuj, një popull me lekë që jeton brenda sistemit dhe një popull pa lekë që është i gjithë jashtë sistemit. Ne nuk jemi dy popuj. Një popull me titull pronësie që jeton në shtëpi dhe një popull i tërë pa titull pronësie që rrinë në shtëpi që ka ndërtuar vetë me frikën se do ta prishin dhe në pamundësi për të ndërtuar jetën e vetë në atë shtëpi. Ne jemi një popull. Ne nuk jemi dy popuj. Populli atyre që i kanë të gjitha lidhjet dhe që ja dalin dhe populli atyre që kanë mbetur jashtë çdo lidhje dhe që nuk ja dalin. Ne jemi një popull dhe ne duam të qeverisim për një popull. Dhe ne duam të jemi zëdhënësit e një populli. Dhe ne duam të bëjmë punët për të njëjtin popull, për popullin shqiptar. Dhe atyre që pastaj fillojnë historinë, jo rilindasit, jo rilindja, u them një fjalë shumë thjeshtë. A nuk është rilindje që dita e punës e mësuesit të gdhiet pas stresin e drejtorit ignorant që i thot do vish në miting se ndryshe të hej nga puna? A nuk është rilindje që dita e të papunit që do të jetoj me punë ndeshme të gdhiet pas stresin e nëmpunësit ignorant të zyrës punës që i thot hik tani se nuk ta regjistroj emrin si papun, se pastaj do duhet të nashtohet numrit papunëve dhe na mërzitet kryeministri dhe për më tepër duhet paguajmë nga sigurinë shëndetësore? A nuk është rilindje që dita e atit vetëpunësuarit që shkon në dyqan për të mbajtur familjen e tij të gdhiet pas stresin e taksidarit ignorant që vjen dhe që nuk do t'ja di fare, po kërkon pjesën e vetë dhe aty ku s'ka për të ngrënë për një familje që jeton me punë? A nuk është rilindje që çdo njeri, kur smuret, ta gjetë hapur derën e spitalit dhe të mos i friket duarve që i zgjaten për t'i marrë paratë që nuk i ka, por të marrë shërbimin e merituar, ka apo s'ka para? A nuk është rilindje për prindin që ka një fëmijë talentuar, por nuk ka lek që të ketë mundësi ta çojë në shkollë, që të ketë mundësi ta çojë në universitet dhe që shpenzimet për fëmijën e talentuar ti marrë përsipër shteti, sepse fëmijët e Republikës së Shqipërisë janë të tërë njësoj? A nuk është rilindje që nënat e reja shtatzan që sot nuk përfitojnë nga barlindja, sepse janë pasiguruara dhe duhet punojnë në të zezë që të mbajnë familjen, përfitojnë nga barlindja njësoj si çdo nën tjetër, sepse kanë në bark po të njëjtë fëmijë, fëmijët e Republikës së Shqipërisë? Dhe në fund fundit, miqtë e mi, a nuk është rilindje që edhe ky vend, si të gjitha vendet e tjera Bashkimit Evropian, të ketë një qeveri që flet me gjuhën e të vërtetës, të ketë përfaqësues që ia thonë të vërtetën, që nuk e gënjejnë 7 herë në ditë, që nuk e gënjejnë 7 herë natën dhe që nuk e gënjejnë 7 herë tjera të nesërmen, por që krijojnë kushtet për të përfshirë të gjithë në këtë projekt të madh. Kushdo shqiptar
që sigurisht nuk do të gdhiet në parajs se do fitojnë socialistët, por ama do të ndjej atë që kërkonte ai personi me aftësi kufizuar kur tha të verbër më bëri Zoti, ndërsa dignitetin më mori qeveria. Syt nuk mi këtheni dot, më këtheni dignitetin. Faleminderit.